Osteoporoza është tema për të cilën do të flasim sot në kuadrët bisedës me mjeku në studio. Përmendim se osteoporoza është një sëmundje gjatë së cilës densiteti i kockës dhe cilësia e saj reduktohet gradualisht, duke bërë kockat apo eshtrat që shumë lehtë të jenë të thyeshme. Humbja masës kockore ndodhë në mënyrë të heshtur, gjithashtu ndodhë edhe në për vite, pra në mënyrë graduale. Shpesh, kjo sëmundje paraqitet pa simptoma apo pa shenja, dërisa të ndodhë fraktura apo thyrja e parë. Prandaj, edhe është quajtur si epidemi e heshtur. Duke ditë që është mjaftë sëmundje prezente, mjaftë shprehur kudo në botë dhe në vendin tonë, për këtë sëmundje ne sot do të flasim me doktoreshën që e kemi ftuar në studio, është Safa Boja Dashevci, e cila është reumatologe. Emisioni është i drejtë për drejtë, si çdo herë tjetër dhe ju shikues edhe sot mund të bëni pyetjet e juaja rreth kësaj sëmundje, kuptohet, në numrat tanë të telefonave 244-408 dhe 244-409. Doktoresh, mirëmëngjesi, mirë se erdhën në emisionin tonë. Mirëmëngjesi juve, faleminderit edhe juve për ftesën. Faleminderit nga ana juaj dhe besoj që gjatë minutave vijues do t'jepni informacione të mjaftueshme për shikuesit tan rreth kësaj sëmundje e cila, siç e tham, pra njihet si epidemi e heshtur në tërë botën. Po. Ta përshkruajm pak fillimin e kësaj sëmundje. Për herë të parë është mbajtur me 20 tetor të vitit 1996 nga foshata kombëtare e shëndetësisë në Mbretërinë e Bashkuar e përkrahur nga Komisioni Evropian dhe që nga ai vit çdo herë mbahet në ditën e caktuar. Pra, dita botërore e osteoporozës është një fushatë sensibilizuese mbar botërore e cila ka për qëllim informimin e njerëzve rreth ndërgjegjësimin, rreth trajtimit, diagnostifikimit sa më të hershëm të kësaj sëmundje. Kjo sëmundje është sëmundje metabolike e kockave, e cila paraqitet në mënyrë të heshtur duke bërë humbjen e masës kockore, çka edhe mund të njihet me atë si e quajtet edhe ju edhe si epidemi e heshtur. Kemi disa fakte botërore rreth kësaj sëmundje, ku në hulumtimet e bëra, thuhet se afër 200 milion njerëz në mbar botën janë të prekur nga kjo sëmundje, pra nga osteoporoza, ku 50% e frakturave apo thyrjeve të cilat i shkakton kjo sëmundje vjen si pasoj e osteoporozës. Dhe kemi raportet të cilat i kemi në gjdo e treta femën, thuhet se preket nga osteoporoza dhe gjdo i pesti mashkull. Bile, ndonjëherë mendohet që tek meshkujt është një sëmundje më shpesh se sa kanceri i prostatës. Po, pse ndodhë kështu në fakt? Pse është sëmundje ka që shpesh të numër shumë i madhe i në botë pra të të prekurve? Një në gjdo të tretën grua është bukur shumë dhe një në gjdo të pestin mashkull apo burë, është shifra vërtet shumë të larta. Sa është punu, sa është hulumtu, edhe pse ju e thatë që është sëmundje metabolike? Është sëmundje metabolike e kockave, e cekum ato në fillim. Po, rreth kësaj sëmundje, e cekum edhe ma herë që bëhen hulumtime. Po, kemi shumë arsye. Për arsye, në një mund të kemi ku 50% e cekum vinë frakturat, thyrjet. 50% e populatës në qovë se më heret kanë pasur një thyrje nga osteoporoza. Më brenda një viti mund të kenë edhe thyrjen tjetër. Kretë kjo vje si pasoj se për qatë arsye mbahen edhe foshata dhe konferencat edhe si sensibilizimi dhe ndërgjegjësimi i populatës është sëmundje mjaft e shpesht, shumë e shpesht, po si duke trajtimet vinë ma me vones, shumicën e rastëve vinë 60% vinë pas një viti që është kaktu në një thyrje dhe aja ka qenë arsye që vinë paraqiten. 20% kjo shkakton është një sëmundje cila shkakton aftësitë e kufizuara dhe lypin do me thonë ndimen edhe nga personi tjetër dhe 33% të rasteve në pas një viti totalisht ata pacient mund të jenë me aftësitë e kufizuara. Sëmundje mjaft e shpesht, arsyet janë humbje. Po, pse vjen? Është e rëndësishme të di
dihet pra se si paracitet smundja, pse vjen, kur pacienti e heton se ka probleme, a është e mundur që të hetohet më herët para se të ndodhin këto thyrje të kockave? Simptomat e kësaj smundje, shetse këmë dhe më herët jënë të heshtura. Nuk kemi ndonje, graduajtje shpillon aja humbja densitetit e masës kockore, nuk kemi ndonje simptom, në fillim janë simptomat dhimbje të kockave, pastaj fillon një humbje gjatësisë trupore për centimetër, po njësi simptom kryesore mund të cekim që është thyrja kocka. Me të vërtet pacientet, kur kanë thyrje të kockave, kanë dhimbje të mëdha dhe atëherë drejtohen tek pacient, tek mjekët për drejtim. Po për këto thyrje do të të ndodhin pa arsye, nuk ka ndonjë arsye sepse... Për arsye se humbet densiteti masës kockore. Dhe ndodhin pa arsyen. Ndo njerë pacienti thot, ndështë aty besh këpucat, unë e kom djedhimbje. Kritë më baret, me qëfar kohë e po. Dhe këndodhin të thyrje e kockës. Pa. Mirë, po përmendim se prej tani prapo i hapim edhe telefonat tanë, 244408 dhe 244409, prej tani janë të hapur, gjithë ju të cilët keni për të bërë pyetje rreth sëmundjes osteoporozës, minutat vijues janë atë dispozicionin tuaj. Nëse veç është telefonuesi i parë, do të kishë marrë me njëherë, përshëndetje. Po e dëgjoj zilë në telefonit, duket se... e kemi telefonuesin e parë, do të presim që ta inkuadrojmë. Alo? Mirë më nxasë. Mirë më nxesë edhe për ju? Mirë më nxesë. A bëm një pyrë të të rrëshën? Po? One jam në osteoporozë, kam shkollën matë në altën. Po, ku mu i më drejtu, tek jam më shkua, se nuk të di asë ku më shkua. Po, informacionën për doktoreshën, sigurisht që pas emisioni që të mësë humbim ko mund të gjeni, a keni për të bërë ndo një pytje konkret rrës mundjes, apo vetëm se ku punon doktoresha? Kam pytje, për nuk kam kësë, se jem të dalë me shkën pun, veç da është ta me ditë ku moj me gjithë. Mirë, mirë, falim dirit atëherë, gjithë mirë atërojmë që të keni shëndet. Doktoresha mund gjendet edhe në qendrë klinike universitare, më punon gjithashtu në njërën nga klinikat private, ku pas emisionit pra mund t'javim detajet të tjera rrët vendit të punës. Nëse kemi një tjetër telefonuës, do t'a kishim inkuadru, për shëndetje. Nuk kemi momentalisht telefonuës, apo linje dështuar, provojmë tjetërën, alo? Kemi telefonues, do të thotë. Mirë, smundje e cilat mjaft e përhapur, mirë po, nga cila mosh zakonisht fillohet? Mosha mbi 50 vjeçar është mosh e njohur, por a ka raste kur kjo smundje i prek edhe personat? Po, smundja i prek moshën, ma shumë moshën e mesme dhe moshën e pleqëris, po nuk e përjashton edhe moshën më të hershme. Ka shumë faktor të cilat ndikojnë dhe vje dhe tek mosha e hershme, si që janë i cekim me radhë. Po mund të përmendim në një faktorët, sepse kjo shumë e rëndësishme që të vijet të farandalimi. Faktor të rezikut janë mosha, si që cekon pri moshës 20-50 vjeq filon edhe humbje masës kockore, dhe atëherë filojnë edhe gradualisht të paraqiten simptomat. Pas taj kemi gjinin, gjinin e cilëm e cekon ma heret, raporti femen me mashkull është 1.3 dhe 1.5, po të gratë është diçka më e shprehur, sidomos pas moshës menopauzës. Pas taj kemi përdorimi i një kohë të gjatë e medikamenteve nga smundjet e ndryshme, duke i përfshirë kortizoniket, citostatiket, banat e ndryshme antiepileptiket, të gjitha edhe këto janë faktor të rizikut të cilat mund të naqojnë drejt osteoporozës. Kemi smundjet kronike, si që është artriti reumatoid, smundjet e melqis, hiperparatiroidizmi dhe kështu me radhë. Pra është një smundje me një risk mjaftë madhë, me një rizik shmëri, por kemi edhe faktor tjerë të rizikut të cilat mund t'i përfshim, konsumus të tepër të alkoholit, pirja e duhanit, mos aktiviteti fizik të kë personat obez, të gjitha këto me radhë,
janë do me thonë që e shkaktojnë këtë smundje. Është një smundje mjaft e përhapur në mbarë botën, po dhe tek ne. Po, si pas të dhënave të fundit, në bashkimin evropian është një smundje me kosto mjaft të lartë për shkak të thyrjeve që i shkaktojnë, fraktura, do me thonë, të kockave, ku supozohet se afro 37 bilion euro çdo vit në bashkimin evropian, do me thonë, janë shpenzime të cilat shkojnë për shkak të këtyre thyrjeve. Dhe në të ardhme në vitin 2025, supozohet se kjo mund të shkon në 25% në rritje. Pra, vetë kjo na jep të kuptojmë që është një smundje me një kosto të lartë, por edhe një smundje e cila në fazën e avancume, në qoftë se nuk marrin trajtimin me kohë, din të shkakton pasoja në invaliditet. Po, këto thyrjet e kockave të cilat ndodhen nga osteoporoza, si trajtohen, si menaxhohen këto raste, kalohen vetë, duhet pa tjetër... Jo, do me thonë, kemi standardet e arte për diagnostifikimin e osteoporozës, sidomos për mes aparatit DEXA ose osteodezintometria, e cila bën matje në densitetit të masës kockore. Pacientët në rekomandim nga ana e mjekut të cili ka bërë vizit, atëherë rekomandohet të bëj këtë incizim, i cili është realizohet me dozat e ulta të rezeve X, dhe shoqata botërore e shëndetësisë ka përcaktuar indeksin e vlerave. Ku realizohet, del rezultati, pacientët kthehen tek mjeku i cili ka rekomandu dhe në bazë të vlerave vendoset edhe diagnoza edhe fillon trajtimi. Në qoftë se pacientët lajmërohen herët dhe në simptomat e para, indin ato që shqicek më herët, dhimbje të kockave, humbje gjatësisë, pa tjetër që duhet të lajmërohen. Mos të lojmë deri të ardhja e thyrjeve të kockave, të vedisohemi. Do të flasim për të se çfarë duhet ndërmarrë në këtë fazë kur zbulohet herët. Mirë, po kemi dy telefonues që janë duke na prit, do t'i ngjuadrojmë ata një herë. Përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi edhe për ju. Përshëndetje, doktoreshën. Dashta më tregue, ka thonë edhe në mjeku, ki është të terorë, ki pa kreun, janë edhe në menë të rëmë, janë në pesë në vjeqare. Dhe, dashta me di, doktoreshë, pak, janë edhe të ju në avdhaf, disku i qasës rajtë e njërët. Të po du me dit, nga dhe doktoresh, a ka të bëjtë jam e në pinjen se shpesh më pijen gishtat e durve, si dhe mos natën ose në mëndres, her gishtën madhë, heri dyti, heri treti, vetëm gishtat, jo dura, po vetëm gishtat. A ka kja të bëjtë me unaza, me, ato me qka? Mirë, halim djerit zonjë, pra përmendi reumën, osteoporozën, po, pacientja e ceki, do me thonë, disa simptoma, si që sot se vuan nga reuma, osteoporoza, po, njeve na duhet të adim, është të mënë tipike osteoporoz, në qovë se pacientja ka realizuar DEXA-n, atëherë vendoset, po, për simptomat të cilat i parashike si mpirje, ka shumë arsye, ndoshta munden me qenë pirje që vinë pri qafes, duhet të bëhen egzaminime rreth kësaj. Përmendi që ka probleme edhe me unaza. Me unaza, po, edhe duhen bërë disa egzaminime nga ana e reumatologut, të cilat janë bëhen analiza laboratorike, imazherike, pastaj pse jo të realizohet edhe DEXA dhe të përcaktohet, tamam konkretisht diagnoza për çka i ka këto simptoma. Po. Kemi një tjetër telefonues, alo? Alo? Përshëndetje. Lativi për Gjilani, Luli për Gjilani. Po. Kom e pys doktoreshen, me ndjenë kombet her pas herë shumë themra. Themra të ose krejta bani i kombet. Sidomos une, që dhejkë që nuk e di, mendoj që kur heci pak ma te për ato pak më nëzirë, pak ma shumë. Për qëka i vjen kjo, shëqiri nuk e kom, tensioni nuk e kom. Mirë. Faleminderit. Faleminderit. Po, zotri, duheni pa tjetër të lajmërohni tek mjeku reumatolog, dhe të adim arsyen për shka janë ato dhimbje të shputave, dhe kemi, si që cika dhe maheret edhe të
telefonata më hershme, bëhen ekzaminimet laboratorike, imazherike dhe diagnostifikimi për çfarë arsye keni këto simptoma. Pa tjetër që duheni të lajmëroheni tek mjeku reumatolog dhe ta shohim ku është problemi i këtyre. Po, zakonisht pse ndodhin këto dhimbje të shputave? A lidhen këto me osteoporozën? Nuk mund ta themi konkretisht pa pas raport apo pa e vërtetu diagnozën. Por munden ato dhimbje të kockave nuk, të osteoporoza nuk lidhen vetëm me dhimbje në shputës. Do me thonë kemi konkretisht dhimbje të tërë trupit, pacientin më të lodhur, po pa tjetër që duhen të bërë ekzaminime nuk mund të epim kështu diagnozë të thonjë po se ka vetëm nga osteoporoza. Duhet të lajmërohet pa tjetër të bëhen ekzaminimet shtesë. Po, për me vërtetu gjenë. Për me vërtetu, po, po. Alo, e themi tjetër i telefonues? Atë në dëgjon, alo? Alo? Mirë mëngjese. Alo? Po? Mirë mëngjese. Jam një nënë 65 vjeçare. Unë kam një farë problemi shumë me mushkujt e këmbëve, dhe që nuk është tema ndoshta për këtë e kisha lutur doktoreshën të më tregoj çfarë të bëj, që 20 vite lëngoj nga mushkujt e këmbëve. Kështu që kam kish preferu kombi mjaft magnezium, po edhe e hupi pak kontrolën prej dhimbëve, nuk jam fort të sigurt në hetje. Çka kish më preferu doktoresha nëse... Nëse mundet diçka më sugjeru, çfarë më pi, a diçka. Çfarë do shtytje? Faleminderit për pyetjen, pra nëse dëgjove 65 vjeçë, 20 vite lëngon nga dhimbjet e muskujve. Pa tjetër për shkak moshës, që ka do me thonë pas menopauzës, atëre pa tjetër zoj nuk e di ma heret a keni mando një mjekim nga ana aromatologut, pa tjetër që duhet të lajmëroheni për t'i parë. Për të japur terapi, kështu, pa ekzaminime, pa nuk shohim të arsyshme. Duhet të lajmërohet pa tjetër, edhe pse që 20 vite duhet marë trajtim nga ana aromatologut, ndoshta fiziatri, ndoshta neurologut, ta shohim pak a shumë në përlamite dhe tjera, sepse osteoporoza është edhe smundje multidisciplinare, në të cilën përfshinë reumatologët, endokrinologët, onkologët, ortopedat, fiziatrat, dhe ta shohim për çfarë arsye ku dhe të qëndron problemi i zonjës. Nuk mund të themi konkretisht që vuan nga osteoporoza, por të lajmërohet dhe të bëhen ekzaminimet shtesë. Po, ishin duke bisedu të ajo pjesa kur zbulohet herët, dhe të kur paraqiten dhimbjet e para në mosha më të reja, çfarë ndërmerret në këto raste dhe a mund të parandalohet që të mos vi deri te keqësimi i gjendjes? Parandalimi i osteoporozës, do me thonë pas moshës 20 vjeçare, do të thotë pas moshës së pubertetit, vetë vetë ju në organizmi, eliminimi, densiteti i masës kockore, fillon gradualisht vetë. Ni nuk mund ta parandalojmë, ta stopojmë, sepse është proces që zhvillohet. Por çka është, e cekëm edhe më heret, sensibilizimi, informimi i populatës, do të thotë me anë të informimit sa në më heret në moshë, do të thotë sa më heret të di për smundjen, për faktor të rezikut, atëhere ato faktor të cilat i cekëm më heret që shkaktojnë rezik shmëri për osteoporozën, atëhere duhet të lajmërohen sa më heret aqë më mirë. Po e zëm, sepse do të të apo i bje njëtë dhe në qofë se ti e din si ka fillu problemi të këti, edhe në qofë se po kalon mosh pak më shumë, po ndodhë faktikisht e njëta gjë. A ka diçka që mund të merët, diçka që mund të bëhë që kjo ndoshta të shtyhet më shumë, që kjo rallin i kockave të jetë dhe i vogël? Kemi në radhë të parë duhet drithrat, gjithashtu peshku, qumshti, produktet e qumshtit, nuk duhet ikur edhe proteinave atjera, për arsye se ka nevoj edhe kocka edhe për to, por vitamina D edhe ka një rëndësi. Tek disa pacient jom në mosh më të shtyër, po pacient më të ri, ose hiq pa qenë pacienti, referojmë të dalin paka shumë të ekspozohen djelit.
15 minuta në diell të fytyrës duarve. Domethënë të marrin tek disa mund të ndikoj, por kjo nuk mjafton. Në qoftë se kemi vlerat e ulta të vitamines D, atëherë patjetër që duhet marrin edhe suplemente, po në ushqim ato i gjejmë tek peshku edhe tek mëlçia, tek i gjejmë ato edhe me ushqim. Po në ratë të parë parandalimin e saj duhet ta. Mirë, po e bëjmë një pushim të shkurtër, kemi pak marketing dhe do të kthehemi për ta vazhduar sërish bisedën. U kryim për të vazhdu bisedën rreth osteoporozës me doktoreshën Safa Boja Dashevci, ku ne pra edhe për disa minuta do t'jemi së bashku me këtë bisedë për detajet e tjera rreth osteoporozës dhe mënyrës trajtimit apo parandalimit aq sa është e mundur. Doktoresh, thatë se simptomat, diagnoza pashtu mund të bëhet vetëm në qofë se ne vetë shkojmë dhe dëshirojmë që të bëjmë një diagnozë për të smundje. Sepse simptoma nuk ka dalluse apo veçuese të smundjes. Në anën tjetër është smundje shumë e shpesh. A ka diçka specifike apo s'paku duhet të pas diçka në mënyrë që të na orientoj tek doktori? Po, ne edhe në fillim e cekëm fushatat sensibilizuse. Mbar botërore, edhe tek ne, gjdo vit, shkaku i gjendjes se pandemisë që është në krejt në botën, edhe tek ne, nuk mbanë se në këtë ditë kur është dita e osteoporozës, atëherë më heret jënë bajtur konference, jënë bajtur ligjëratat e ndryshme, fushatat e ndryshme në përmjekësit familjare, dhe duke shpërndar fletushka, duke bërë informimin e, do me thonë, njerëzve. Sa më tepër të dim rreth kësaj smundje, atëherë aq më herët do të thotë duhet të lajmërohen tek mjeku. Tek ne është diçysh pak më pak si më ka fillu të trajtohet edhe më herët, po popullata tek ne është pak më ndoshta ta themi pak më e neglizhan ose nuk janë shumë të informuar apo nuk e di ku qëndron problemi për dallim me shtete tjera, si për shembull mund ka rastis në Shqipëri, shumë më herët vetëu, sidomos femrat, aq janë të vetëdijsura, që do të thotë pa pas asnjë simptom. Asnjë simptom, ato vetëm se kanë dëgjuar çka mund të sjellë dhe rreziqet, faktorët e rrezikut tek osteoporoza, vetë lajmërohen tek mjeku, sidomos tek reumatologët dhe shkojnë dhe bëjnë ekzaminimin e kësaj dekses, ku dhe shteti ja rimburson terapinë. Po dhe tek ne çka bëhet? Ktu tash është e rëndësishme, sikur dhe ne të kemi një vetëdijsim. Po shkojmë, po e bëjmë atë analizë. Çka përfitojmë më pas? Po, në qovë se bëjmë sensibilizimin, vedisimin e populates, atëherë ata lajmërohen, aparati ekziston në qendrën klinike universitare dhe shkojnë, lajmërohen tek mjeku, duhet të marrin një rekomandim që duhet bërë. Po, nuk do të thotë vetëm atëherë kur kemi simptoma, se ne e cekëm edhe më herët, osteoporoza nuk është ndo një smundje që jep një simptom vetëm në një kockë, aja jep simptoma të lehta, dhimbje të lehta të trupit. Po, kemi raste të moshat e reja, për shembull, mund të paraqitë, ne e cekëm edhe më herët në pas moshës 20 vjeqe që fillon, po nuk jep simptoma. Po, e kuptojmë, do të nuk jepën simptoma. Duhet të vedisohen, duhet të vedisohen. Po, qëfar përfitojmë, do të, qëfar përfitojmë, përveç vedisimit? Jo, përfitojnë shumë për arsye se bëhet jo stopimi, po mjekimi. Po, edhe, ai mjekim, kur fillon sa më herët, si çdo smundje tjetër, aq më mirë. Mos të lajmë të vim deri tek thyrja kockave. Me çka trajtohet do të mjekimi, si e trajtojmë këtë smundje? Sidomos kur është në mosha më të hershme, kur mjekimi i kësaj smundje është i njëjtë. Domethënë fillojmë me bifosfonate, të cilat janë baza kryesore për osteoporozën. Pacientët lajmërohen në qendrën klinike, bëhet ekzaminimi, si edhe Ministria e Shëndetësisë janë ato banat të cilat, do të thot pacientët me analiza shtesë, çdo herë me kalcium, me vitamin D, bëhen ato analiza, bëhet deksa dhe atëherë rekomandohet trajtimi me bifosfonate dhe çdo herë duke ju shtuar edhe kalciumin dhe vitaminin D si bazë shtesë të tyre. Po, sa ka kjo ndikim po e zëm të krasit të cilat janë më të avancuara, por që s'ka filluen dhe thyrje e kockave? Po, është mirë kur krejt nuk përfundojnë
do të thot me thyrje. Ne kemi një simptom që shumicën e pacientve, populata jonë është asisoi që momentin që ka dhimbje shumë të madhe, lajmërohet tek mjeku. Atëherë, kur ka dhimbje shumë të madhe dhe lajmërohet tek mjeku, është osteoporoz pa tjetër që na shkon mendja dhe duhet të dyshojmë për ndonjë thyrje. Bëhen analizat imazherike, bëhen rentgenat, CT-jat, rezonancat dhe vërtetohet. Atëherë, trajtimi për thyrjet normalisht që shkon nga ana e ortopedit, me ushtrimet fizikale. Po, me mjekimin dhe trajtimin të cilat miren me bifosfonate dhe me këto që i përmendëm më heret, gjdo mbas një viti e gjysë, gjdo herë bëhet ekzaminimi i dekses, do të thot, për osteoporoz. Nuk do të thot që bëhet vetëm një hera i incizim, vazhdohet me atë terapi të njëtën. Jo, se mbas si pas gjendjes. Po, si pas gjendjes ne e vlerësojmë, që si ka më heret është ai indeksi, i cili na je parametrat me qëfar diri ku kemi arrit, a kemi përkecim, a kemi përmirësim të gjendjes, dhe ashtu vazhdohet edhe mjekimi. Mirë po, pas një incizimi, vyn një periudhë kohore, një vit e gjysëm për të realizu, që ose është nevoja dhe më heret, po në qovë se pas të aty në vlerave e përcaktojmë, kur duhet bërë edhe incizimi tjetër. Po, këto thyrjet e kockave të cilat ndodhen, si menaxhojnë rastet kur janë më të komplikuara, kur thyrjet janë më të mëdha, kur vazhdimisht ka thyrje, herë të një kocke, herë të kockës tjetër, pas riparimit, a ndodhë sërish të bëhë thyrja asaj kocke? Po, po, ndodhë, për arsye se osteoporoza është një smundje që nuk përfundon, kur vjen momenti të një thyrje, mbrenda një viti mund të aketë edhe thyrjen tjetër, nuk është që do me thonë ndalet aty, po menaxhimi dhe mjekimi i tyre shkon konkretisht edhe nga ana ortopedve, varsish vlerësohet ku është thyrja, bëhet mjekimi, po edhe une që shqecika në fillim 33% të pacientve shkakton edhe aftësitë e kufizuara. Invaliditet, që ka do të thotë, se ata do të kenë nevoj edhe për personin e dy që duhet i mbështetë, se nuk mund të eci në mënyrë të pavarë dhe të kryin funksione tjera. Do thotë kjo është e vazhdueshme, nuk mund të rikthehen sërish në gjendjen e mëparshme këta persona? Jo, shumë vështirë. Për arsye se çdo herë ne për atë arsye edhe po e cekim matjen e densitetit mbas një viti, një viti e gjysë, shohim a ka progres apo jo trajtimi. Po. Mirë, ne kemi prapë telefonues të tjerë, të cilët janë duke na prit. Alo, mirëmëngjesi. Po presim pra pak qase, dërsa të kemi mundësi që të flasim me telefonuesin që e kemi në linjë, alo? Apo duke të jetë një linjë dështuar kjo, do të përpiqemi edhe një herë nëse e kemi të mundur që të realizojmë këtë bisedë. Përshëndetje? Po e kemi tani një telefonues, dërsa të gatshëm. Alo. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndes, doktor Resha. Jam qytetare Gjakovës, për ndryshë sanie. Jam, kam problem me kapët. Kam shkurtesën e komës. Tash kam probleme me dorë, më shtramon gishtat, kam reumë shumë. Edhe kam probleme me nazë. Jam, po nuk e di, a gudzoj me përdorë këta për tre muje si përdorin gjatë dimrit, janë ata voj peshkit, që kam problem me lukët edhe nuk më ka bo. E këtë mafna kam problem, ose bëjnë i punë si kështo, edhe si do të më ushtri pak a dëshka, sa në kom bo fizioterapi për kora, po tash jam, kam dhimbje, kam shpinën e në honën e djathë, krejt i këmë kontrolu shumë mirë, jam kënaj, ka unë aveshke dhe krejt, po kam problem. Për reumë edhe për unazat. Reumë edhe unazat, po. Në donë se një poflasim të për osteoporozën, por që ka, më duket dhe lidhë shmëri. A lidhët që reumë me... Me bëatë saman me ditë diagnozën. Po, falendire, zonjë. Zonë pa tjetër që duesh të lajmërosh të këmjeku reumatolog, për arsye si që ceke ma heret dhimbjet
unazave, dhimbje të njëjeve, deformim të njëjeve. Ne nuk e dim a je mjekuma heret, a ke ndonje diagnoz, edhe për atë arsye duhet pa tjetër të lajmërohesh, t'i bojmë disa analiza, qofshin ato laboratorike, qofshin egzaminime tjera, dhe t'a vërtetojmë dhe konkretisht për të marrë mjekimin adekuat, çka duhet përdorur. Duhet të lajmërohet pa tjetër tek mjeku. Po, jemi nga fundi emisionit, në qofse është edhe një telefonues, do t'a kishim marrë. Tani, përshëndetje. Alo? Dedje. Po, a keni pytje, t'lutem? Po, kam pytje për doktor Reishën. Jam të ikonë dhe shumë të gojnë dhe. Jam konë konë bota rinë, pa mjekë e të konë të trajit të njëra, që tre mu jam të përdoj, të s'kam efekt të gjënë. Ashtë të qartë? Po e dëgjona po jo? Po, po, dhimbjet në gjujve. A keni edhe dhimbjet njëjeve tjera, apo vetëm gjujve? Femra të mëmë nga një herë këtë gjëshëm, edhe që në do të gjopu. Po, në qopë se nuk keni marrë mjekim nga anë aromatologu, duhet të lajmëroheni, ti shojmë egzaminimet shtesë edhe pa tjetër që duhet të mërë një mjekim trajtim për këto. Po, se të duhet terapi, veç me vazhdan. Veç me vazhdan analizat, i lotët, Zoj, pa tjetër që smundjet reumatologike jënë smundje kronike. Ato, pa tjetër që vazhdimësi duhet e për cilën me mjekim, po e janë i lajmëroni dhe pa tjetër që do të mundohemi atë që ka mundemi. Dhimbjet e kockave, thyrjet e kockave gjithashtu, në cilat pjesë ndodhin, janë më të veçanta? Po, si që cika më heret edhe aktiviteti fizikë. Shumë kanë rëndësi edhe puna. Puna, në qëfar punë e punojmë. Për shembul, thyrjet më të shpeshta mund të jenë ato të shtyllës kurizore, sidomos të legenit. Në qopë se kemi një punë me një orar të stërgjatur, me një pozit ullur, nën orë që ndrim ullur, atëhere pa tjetër që ata njerës do të kenë probleme në të ardhmen ose për momentin nga osteoporoza ose nga thyrjet. Ndryshe është, si kur dikush që ka një pun 4-5 orë që edhe lëviz, ndryshe është kur e ka me një pun me qëndrim të gjatë, bukur të gjatë, pa tjetër që është e rezikshme, po duhet të vedisohen njerëzit, vetë të lypin, mos të presin deri të simptomat. Vjen lajmërohet, unë e kam një pun, unë e kam një pun me qëndrim të gjatë, nuk kam do një simptom, po pse jo? Pse jo me bo një egzaminim për organizmin e vetë, me pa ku qëndran qysh, që po funksionan, se gjdo herë për të ardhmen, duhet me mendu. Do të thyrjet më tepër ndodhin në pjesët, në kockat, në gjymtyrët e poshtme, se sa në ato të sipërme? Po, po, më tepër ndodhin, ndodhë dhe këto të sipërme, po janë më të ralla, diçka. Më tepër ato të poshtme, po... Do të edhe gjatë një qëndrimi, një qëndrimi, po, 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 gjatë do një aktiviteti apo sforcimi, vjen dheri të thyrjet e kockave. Në qopë se kemi state avancuar të osteoporozës, nuk është mjeku as një here, nuk është paracit as një here, 80% e pacientve që lajmërohen të këmjekt, jëndo me thonë që kur bëhet deksa, del që kanë osteoporoz. Do të thotë është një smundje e heshtur dhe pacientet për momentin kër nuk ke dhimbje shumë të mëdhaja dhe anë shkallon, e lanë. Po duhet pa tjetër të vedisohemi. Të vedisohemi. Dhe për fund, komplikime do thotë është invaliditeti e përmendet. A ka rastet shumë të anë vendin tonë, do nëse ne me statistika që të ardhë shëndroj mirë, por si po menagjot kjo situatë në vendin tonë? A ka rastet shumë të atë personëve të cilet kanë betë invalid si pasoj e kësaj smundje? Kemi, kemi raste, kemi, po sikur edhe në të gjitha lami tjera, edhe të këne qëndron pak, sepse është një smundje që shkakton humbjet e funksionit e aftësit kufizurse, kështu që vendi jonë është sikur gjdo kondë në përlami tjera që është një smundje me një kosto bukur të lartë dhe
atë sa janë mundësit mrenda shtetit të sigurohen, po kemi pacient që shkaktoni invaliditet, me të vërtet ata ka nevoj për mbështetje, jo vetëm nga ana mjekve, po mbështetje institucionale, se në qofë se... Nuk ofrohet mbështetje institucionale dhe në këto sigurimet shëndetore, shumë pak, që përmendi rastin me Shqiprin, po e zëmë po atje, ka rimbursime, tërsa të kënje për sëmundje traumatike. Në dëgja sa i përket osteoporozës edhe të kënjet, Ministria Shëndetësis janë ato që rimbursohen ato bifosfonatet që të cika më herë, që japin se të të thot kalciumin dhe vitaminin D, duhet vetë të sigurojnë. Mirë po bifosfonatet edhe ato janë të kushtushme. Ne e cekëm që është një sëmundje podia si ta quajmë ndryshe me një kosto të lartë, një smundje me shpenzimet shumë dhe afatgjate. Afatgjate, në qoftë se ata njerëz ose ai pacient humb një vend pune, ajo do të kushton shumë, sepse janë institucionet edhe tjera që duhet ndërmarrë të sigurojnë të bëhet ndrimi i vendit punës, mbarësish nga shkalla po e lëndimit, të sigurohen karrocat, pastaj asistenca mbështetja nga individi tjetër, edhe ajo lyp kosto, sepse gjithë nuk kanë dikon të vetin që duhet të kujdesit, për me marë dikon duhet paguar. Kri këto shkojnë shkallë. Dhe këshilla juaj për fundot ishte? Mesazhi im për fund është të tiruajmë kockat, të ushqemi shëndetshëm, mos të lejojmë që thyrjet në organizëm të kockave të vinë nga osteoporoza, të vedisohemi, të lajmërojemi më heret, momentin që keni një dhimbje të lehtë kockave, momentin që shihni që keni një humbje të gjatësisë trupore, kemi filluar një krusje, nuk ndjeheni mirë, keni një dhimbje për momentin që ju shkakton në kocka, pa tjetër që duhet lajmëruar të mjeku për të marrë trajtimin sa më herët aq më mirë. Trajtimin e dur. Faleminderit atëherë për këshillat që i dhatë. Faleminderit edhe. Shikuesve tanë. Faleminderit edhe për ju.